Hadi Yakup, hadi. Paskı cihdi ben miyir şudu. Hani miras üstüne. Ama yer o Yakup. O vallahi ne yerdi kur. Po çay kini punkti ya çüşüne. Apo lodhe, apo mërzit ya. O vallahi o Yakup, ime me që shtu. Vesh na dy si dy gurë që të po mërzit me po çkanët. Po nuk bom mërti të pasajim. Se qka është shkru me pej Zotit, në ishë nuk bohat. E ka mu bom mirë kësmet. Po breku, po. Qa qike pa të me dha jo kupi dikon pashaj, s'pe di qka u bom punë e saj. Po kupe dhe pasajim, nështë a shënështë e mirë, hishë si dhjetë. E me ditë që është nësha për të spata me pon të tërtu. Ku se din që ka u bo me ta. O beli valha, zemra po më kallët për ta. Ku me ditë që ka i bo një vaki. Qështu është kur t'jesh pakra, sina. Pasajim, ndeshta me thonë diqka. Qika është nëshë e mirë është. Sot ke Abdullohi Labionit, edhe mboni ama në gjime artët e mjë ka dzuhi, se qika jote e ka marrë djallin Abdullohi për burë. Që djallin e vëtë allahët. Labionit. O, pasha zutin. Pa i vrau me dyrë teme, të dytë s'ka me lonë. Nuk bëm pasaj gjema ashtu. Nuk bëm më gutë. Se kësoj puni gjinë e qarja. E kësmet ka mu bëm mirë. S'ka është ka bëmët mirë, o Jakup. Ne pas ka ma e ftyrën. Qure, a në leneve këtë punduri? Shëshër qika mirë është, shënësh është, e ka morë ko ka dosht vetë. Avdolohin e nje. Lenën më neve këtë punduri, e këtë pundur me nëveqë nuk bo më gutë. Se keqja vjen shumë shpejt, sa hora. Ka se pret heqë, për na du mu bo për mirë, me kry këtë pun për mirë. Jakub këtu mirë s'ka mo, e di vetë që ka bojë. Për këtë pun më së më shtë ma heqë. Asa që mune po i ki, po e se po shkoj, edhe apet po thome dhe herë, mësë u gotë një herë, se ka mu bo mirë, e izëm. Aja, ku po da marë të koftë. Aja, për mirë po shumë. Oh, që në paska mama. Aja, paska që i faqe në zëmë. Milazimu. Vahid Abdullah. Hajde mirë se t'ka pruzit. Aje buraj forta, si je. Aje shnorë si je ku je. Allah razo Allah, që shje si je. A ke mujta e lova? Jo, bu kadar. Hajde po Imrana. Ja, e pja që aty se mirë. Hajde mure Imrana. Po ka koha mirë, e mirë je, unëgju. Unëgju se që to... Po tha se pra Abdullah me Imrana, kesh po t'do këtu. Po basha zotën e di, zotën të marof qefin, po të ko mirë këtu. Të kosh mirë, edhe ko ke dalë në reze, ko ke dalë për mëra. Bo shaj, Abdullah, që i edhe se
kesh mërzit që të vetën e ty ben po këmë e komen rrunit lafë. Allahi, ti mire ki, po unë sot jem dalë me punë pak. A për vezni donë? Jo, ja. Kumë pi shumë, bashkë një mu. Hajde, hajde ku, Abdullah, se vallohën qihret një, ta që nuk të ki bashkëmje, po qëfar punë, qa ka krizë, Abdullah? Nuk jam mirë, Milazim, pas ke vrejtë edhe ti edhe erdha me qu dejtë e Gjemajli për i farë punë. Po qa ka krizë të Gjemajli, qka bu, Abdullah? Milazim, djali jam e ka ikë shikën e Gjemajli. E ka pru të shpia. E thash me shku dejtë e Gjemajli, a mësë për mujnë a pajton dhe qysh. E bra, Abdullah, bre, bëllë keq ku ka po. Pse, bra, Abdullah, mësë më morë me vakte, me më qumësit e me lypsin njëri, e me zone, me morë qysh duhet, po me ikë qikën e gjemës, dritë djelë veç atë qike ka pasë. E djollë skopë, bedu, valha, kozje fortë më ke mushtru, bra Abdullah. Lezim. Po, adim, bra Abdullah, ti më ka zëmu e, a i ka ikë me qef, a me hotër orë qika. Une e qërtova djollin thamë, pukur fortë. Edhe i thash, pse mi ikë, pa leje në prindë. E ngushtova bukur fort. Po e veta edhe qiken. I thash, oj qika jame. A mos t'ka mashtru kjo delëngji. E t'ka bo far kurthe, kalzoj bac. Ajo më tha, jo tha, me marveshje kem këtë punë, edhe e dom njoni tjetër. E une, me lazim, në këtë onë di që t'i je burë autoritativ, burë që t'nërojnë kretë katumi, dhe për shta erda, thasht t'a bëj dertë me t'i pak, edhe që po më thu me bo. Hajde kuft, Abdullah, qka kuft, që to deshta me dit, e kismet pe zuti, ndu me mor nja dy burra këtu e me ja gjithë nëjse beptin aty, e me shku e në mushë me jarilë kryt diqyrë këse pune, po bedi valha, qyshe një honë e gjimë në bajak i pune aron ke pëndukët. Po,